Që prej muajt prill të gjitha subjektet akomodues edhe njësit e shërbimi në rajonin Gjirokastër janë në monitorim nga Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor. Si pas kërje inspektores Nije Shalari, ato plotsojnë të gjitha parametrat higjeno-sanitare dhe dokumentacionin shëndetësor. Përgjithsisht situata në për subjektet akomoduese, bujtina, restorantet e këtyre bujtinave është gjetur brënda kushteve dhe i plotson të gjitha normat higjeno-sanitare. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor i qarku Gjirokastër do të vazhdoj të kryej inspektime, kontrole dhe monitorime të vazhdueshme. Përmjet inspektimeve dhe monitorimeve të vazhdueshme, gjithmonë brënda planit të miratuar nga Inspektorati Qendror, ne synojmë një sezon turistik të shëndetshëm. Gjatë periudhës janar-qershor, Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor rajoni Gjirokastër i është dashur të lërë edhe detyra për disa subjekte. Gjithashtu nga ky inspektorat janë lëshuar mbi 50 akt miratime higjeno-sanitare për bizneset e çelura së fundi. Janë lënë 106 masa administrative para lajmërime në për subjektet akomoduese, bujtinat, pishinat dhe subjektet e furnizimit me ujë të pishëm. Por nuk duhet lëmë pa përmendur që këto subjekte akomoduese kanë plotësuar të gjitha kushtet higjeno-sanitare dhe për këtë janë dhënë 55 akt miratime. Për 6 muajin e parë të 2024-s, nga ky inspektorat në qarkun e Gjirokastrës, janë kryer në total 599 inspektime, jo vetëm në struktura akomoduese, por edhe pishina, fabrika, ujësjellësa, qendra shëndetësore e të tjerë.